Tani, garancia dy sovrane është një garanci që jepet për kapital qarkullues dhe aktive fikse. Është një garanci e ndarë në rrisk, ne kemi 60%, bankat kanë 40%, analiza është më e thellë, sepse në rastin konkret dhe banka do duhet të marri 40% në brabat për rast që do të vendoste, dhe ka regula strikte. Ndërko, kjo nuk do të thotë që bankat nuk janë duke analizuar, janë 575 biznese, unë sot kanë firmosur shtyrjen e afatit, sepse dhe afatet para prake që ne kishin vendosur, ishen shumë të ngushta. Dhe në komunikim me bankat, kanë kërkuar shtyrjet e afatit, çka dërgojnë që kanë akoma interes dhe kanë biznese. Ne afatin e kemi shtyrë, do të shtyjmë sa kohë ka nevojë bankat. Kjo është e sigurt. Garancia e tretë, me që e përmendët, dhe është një lajm i ri, le të themi, edhe për biznesin mund të jetë një mundësi shumë e mirë për të shfrytzuar. Do të fokusohet më së shumti tek biznesi përsëri për investime? Në fakt, ne jemi duke monitoruar se çfarë ka nevojë biznesi tani mbas kalimit të emergjencës, kështu që të themi do fokusohet pa mbaruar diagnozën e kem të vështirë. Në këtë diagnozë ne kemi parë paraprakisht që një pjesë e mirë e bizneseve të cilat kanë lidhje dhe marrëdhënie me eksportin e mallrave kanë nevojë për likuiditet, sepse një pjesë e produkteve shkojnë, por likuiditeti nuk ju vjen dhe në këtë aspekt janë më të ngurtë. Dhe duke qenë se edhe bankat në garancinë e dytë me risk share janë akoma të ngurta dhe çështja kohë vlen që të jetë pak më e shpejtë. Jemi duke menduar diçka që lidhet me eksportet, kryesisht në kapital qarkullues. Por më lejoni që ta përfundojmë përpara se t'i japim gjithë detajet. Shikim tjetër të buxhetit të këtij viti. Në fund të nëntorit do duhet ta shikojmë, sepse duhet të shikojmë se si punët publike dhe fondet e alokuara për to kanë ecur. Nëse do shikojmë në fund të nëntorit që punët publike në një autoritet kontraktor janë më të ngadalësuar dhe do duhet të rialokohen për shërbime të cilat kanë ecur më mirë, që është objektivi i çdo akti normativ në gati në fund vitit, do ta bëjmë. Por duhet presim nëntorin për të bërë këtë analizë dhe për të sjellë pastaj pranë kuvendit akti normativ nëse do ketë. Mund të ketë. Parashikueshmëria për plan të dytë dhe të tretë është më e madhe se sa ishte në fillim viti dhe kjo është përgjigja ime e parë. Së dyti, nëse do të jemi përpara një fakti ku do të na duhet të rialokojmë shpenzime, do t'i bëjmë ato, siç e bëm këtë vit. Edhe kur ishim të vendosur një proces më të madh të jo vetëm parashikueshmërisë, po dhe të presionit kohë. Ne sot kemi hapësira për të negociuar, jo vetëm në aspekt të atyre kontratave që ju that, të cilat sigurisht unë do doja që të mos i shikonim si e vetmi alternativë, kemi shpenzime operative, kemi shpenzime tjera që do të duhet të rishikojmë dhe të shtymë. Buxheti është i tillë, në varësi të asaj që të ndodh, do vendosësh prioritet, do të adresosh, duke filluar si në raport me shëndetësinë, në qoftë se do të jetë pandemia ai që është prioriteti i parë, ashtu dhe me gjithë shtresat në nevojë apo fondin e papunësisë, të cilin dhe këtë vit ne dyfishuam gjatë kohës së paketave. Njësoj do ta bëjmë nëse do jemi në ato kushte, po unë shpresoj vërtet për shëndetin e gjithë neve të mos jemi në ato kushte.